Po ta marim paketën, krahasimisht me çfa ka grumbulluar dhe po grumbullon. Marim paketën dhe themi indeksimi pensioneve. Ishte detyrim ligjor, se ju e dini. Po. Jo, ishte detyrim ligjor. Është përvitshëm, detyrim ligjor. Këtu nuk bëri asgjë, vetëm thjesht zbatoi detyrimin. Po do kemi një ritje të mëparshme me buxhetin 2022 3.6 miliard përsëri. Sepse ajo u quajt indeksim. Po indeksimi është një ritje. Indeksimi është indeksimi. Po flas me buxhetin 2022. Të lutem, të lutem. Kompensimi 3.000 lek për 3 muaj për pensionistët, 576. Pranvera bëri 670 janë më shumë se 670.000 pensionistë zyrtarisht në Shqipëri. Pranvera bëri një llogaritje dhe thotë që pse të lëmë jashtë ca të tjerë, pensionistët, pensionistët. Po 576 janë edhe ato. Që do thotë vendime ekonomike. Po nuk kanë asnjë numër shkotash, nuk kanë ndalin aq. Që do thotë që e para pse mos të jenë gjithë grupet vulnerabël. Edhe në vëmendja qeverisë se majt duhet të jetë tek grupet në grupet vulnerabël grupet dhe të pamundur. Po janë gjithë grupet vulnerabël, di që për një sekondë, për një sekondë, se ato janë më të pamundurit, pensionistat nuk kanë çaj bëjnë, as krizës, as rritjes së çmimeve, nuk dalin dot në punë më, i kemi heqë nga puna. Por unë ajo që unë bëj pyetje është pse 3.000 lekë? Se kam dal nga roli i sekretarit të përgjithshëm të produsëve dhe tash jam. Doli kryeministri sot tha se rritja e produkteve të shportës është 25.000 lekë të vjetra, ne kemi bërë 30.000. Po pra, sepse është llogaritur jo çështja e inflacioni, rritja e çmimeve, jo në bazë në inflacionin, në bazë të vetëm të produkteve të shportës që janë cenuar me rritje çmimi. Jo me indeksin e inflacionit. Po ke edhe pensionista që kanë dhe një fëmijë studenta. Okej? Ke edhe pensionista që ke edhe fëmijë pa punë. Po ta shpjegojmë pak këtë si ka dalë kjo. Pra, vëmendja është shumë e cunguar. Pse 3.000, mund të ishte edhe 5.000. 5.000. Sepse është bërë një po 5.000 keni dhënë për gjelin e dedit. Po 5 ose 10, apo këto mund të ishte edhe 10. Çështja është që është bërë një për llogaritje. Po çfarë për llogaritje pa transparencë ore? Diskutimet bëhen me lapse letër. Delë me lapse letër janë bërë, janë bërë me institutin e statistikave, nuk janë bërë me Facebook-un. Nuk janë bërë me asnjë përgjigje me alegori njerëzve të Facebook-ut, as me ironi. Por del dhe thot, zotri dashur, e kam mendu këtë gjërë, sepse, një, bërë atë tabelën, një, dy, tre, katër, pesë. Po flasim për naftën bujësi, edhe vini, sa po e tha, gjithë që është e naftës në bujësi. Po flasim për 500 milion lek për urbanët, logaritja shumë e thjeshtë, në bakë të gjiros, i kanë ndimuar, por nga nga tjeder, vetëm për urbanët. Sot ndërkohë linja e sanatorëve duka punuar, ka disa ditë që nuk punon se presin që të zbardhet akti normativ që ta besojnë dhe të po flasim për uljen e lekëve, ta marroj dhe mos e jo, ta marroj me fajmë. Ne majmë. Ulja e tatimit mbi të ardhurat. Ç'a presupozon? Që do thotë që nga 300, 400 dhe për këtë fashën ulën, po.